O, oh, më s'kesh, më më s'kesh Që <gjë> shke fos më qua? s'po Në gjithë se... Në gjithë ndë i shtash po fjallë Në të s'ko derbe ashtë Për shëndetje shikus të mediumit fëllë drejt Jemi me emisionin e radhës Mua Bet Marditin Ku iftuar i sotëm është aktivisti i shëqëris civile Bërë mirë si Oficera që ka jetë jetë e liridhën Më mirë le ta prezentën vetën Liridhën Kurti Univerzal, uh, unë jam Liridon Kurti, jam sërtar për ngritjen e fundeve në Islami Krediv Kosova, një kështë është jam aktivist e shërqerikës civile në Mitrovic, të me thonë në disa organizata, për momenti jam drejtar o sekretar e këshill të vëprimit të rinur lokal në Mitrovic, edhe ma heret kam qenë pjesë e organizatës rinës, uh, edhe në disa organizatat tjera që qenë në so, marrë so, pjesë. Së po është darë Liridon me kënë që shumë dimensional me një farfurme ë me të thënë drejtën nuk është shumë e vështirë për shkak se e, ka një herë ë me mendo kohën, do të thonë për aktivitete të ndryshme, ë për dhe sa ekziston mundësia me u, me u fokusuar në disa lloje aktiviteteve si në shoqëri civile po ashtu edhe në fo, edhe në fushën e bamirësisë, ë na jemi të hapur, sidomos më herët, se tash për prilli tek ne do të thon vetë që kanë dëshuar oh. statusi <laughs> martësor ama më ma ira ti kanë shumë më le të fokusoj edhe se kam pas problem tash mas ndërgjimi statusi pas zorish më mojt 5 6 funda më martu <laughs> Allah po më që më azar më martu se <laughs> se di <laughs> nuk e di sakt po çasto po më duket më azar më martu po oh. në organizatën ku punon në lidhën islamik Riliu Kosova e, Njët për punë të e, e, e shumë të që i si hopin e bunorov, e, e, ushimet, përjetimat e punë tira, apë në prezentëm paka shumë punën me cilën e, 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 e përfufizën organizatë në një farëfurme. Uh, Islamik Relief Kosova, <coughs> faktikisht Islamik Relief si organizatë është organizatë në dërgëmëtare, uh, është të milu në vitin 1984 në Ljundër e ka se qëndërore, e, edhe qëllimi i saj na kryesor është me u ndihmu njerëzve në periudhat e emergjencave të ndryshme. Do të thonë kur kur ndodh në një termet ose kur ndodh në një fatkeqësi tjetër natyrore, ky ka qenë qëllimi themelor kur është themeluar organizata me ju, me unit offered njerëzve me ndihmat emergjente, do të thonë me pak ushqimore, me gjërat gjëra të tjera të cilat kanë nevojë ata në fazën fillestare kur ndodh një fatkeqësi natyrore. Ma pas taj ka fillu me vëzgjeru aktivitetet e tjera të cilat veç mund me i po edhe në Kosovë. E në Kosovë do dëmë thangën të fillu prej qasaj rolit e, që ka në reagim ndaj uh, natyrore dhe në fazat emergjente në këtë rast Kosovë që ka pas luftë në Kosovë kanë ardhur në vitin 1999, nëndë, është organizata e parë që ka zbarku në kohën e lirisë prej jashtë do të them një herë mas përfundimit të luftës është organizata e parë që ka zbarkuar në Kosovë dhe ka filluar aktivitetet humanitare në Kosovë e, në vitin 1999 e prej atëherë deri sot domethën vazhdo me funksionu normalisht faza faza ka pas ngritje rani mirë po prej asaj kohe deri sot vazhdo me funksionu normalisht si shtrirje apo shtrirje në në shumë shtete të Evropës apo edhe në tjera kontinente po mendoj po organizata islamik lif është shumë shumë e gjerë faktikisht ka shtrirje të madhe gjeografike të fillu prej Evropës pastaj Amerikë, ë që është po shumë e, effort, se e fortë si organizat edhe në kuptimin financiar dhe në kuptimin e ndihmës në Amerikë dhe në Kanada janë dy zyrat më të mëdha të Islamic Relief Kosova po në Evropë e faktikisht Islamic Relief se Islamic Relief Kosova të shkruaj oh. me kanë Kosovës po në Kosovë do të thonë është si zyre veçantë, në Uh, disa zyre në përbot janë vetëm për mbledhjen e fundeve, për grumbullimin e fundeve, dërsa disa zyre të tjera janë për implementimin e projekteve të prej fundeve të cilat mbledhën. Për shumë, ullë fundet që a mbledhën në Amerikët në Kanada, implementohen në për Kosovë, në për vendet të Afrikës, në për vendet të Azis, ose në vendet ku ka fatkeci natyrore. Do me thome një farë formë, i merë pore që atë ku është shteti zhvillum, i bjenë me një shtetë në tranzicion që është Kosova, ose ku ka vërtet pak më të theksuar. Çashtot, po, e, edhe në rastin e Kosovës, edhe në disa zyre të tjera, ë mas ne ka edhe fundraising lokal, ose kjo e, ngritja Kosovë, shambull, e fondeve lokale. Kosova për shembull në aspektin e fëmijëve jetimë, merr me edhe për, do domethënë grumbullojmë të holla edhe për njerëzve brenda shtetit ton, edhe me ato mundohemi me, me me ju ndal ndihmë fëmijëve e tij cilët janë kategoria që nuk kanë asu. Në. në Kosovë ka ko shtrirjen krejt komunat, a jeni të fokusuar vetëm në pjesë? Për momentin në Kosovë ka zyrën në Prishtin, ka zyrën në Mitrovic, ka në Prizren, ka në Pej, ka në Vështëre, edhe ka në Gjilan. E me bëmishësi, do me aktivitetin të në të shtërirë në këtë Kosovë, në në Po, në aktivitetin e me në të gjithë Kosovën, do më me, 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 me në të gjitha zonat gjeografike ku do të ka nevojë për ato që na i implementojmë për ato aktivitete që na i implementojmë në për të gjitha zonat në veçanti zonat të, që janë më të larta që kanë nevojë më shumë zonat rurale kanë një përparësi për shkak që kanë shumë, më shumë përballë me më shumë vështirësi sidomos fëmitë dhe fëmitë tym domethënë edhe familjet me asistencë sociale ë uh, deshta me të pyetë e di që shatura shpërndonin në për komunën apo si aktivitet ose gjona ushqimore. Ëh. Mm -hmm. Po dhe me me ndërtim të shtëpia nëse nuk uh, ma heret, herët, ndoshta jo numër të madh, po cilat janë llojet e, e ndihmave që që u bënë popullatës. Atëherë, do të thoni kemi dy lloje me me bani fal për kufizimi, janë dy lloje të ndihmave të cilat na i se si Islamic Relief në Kosovë. Janë llojet e ndihmave ose programe i ndihmave cilat vinë prej jashtë Kosovës, në këtë rast janë ato cilat i përmendet jashtë projekte të serave, projekte të uh, pajiseve bujtsore e këto, të cilat uh, vinë, fundet e tyre vinë prej uh, zyreve cilat janë jashtë Kosovës, qështë qështë përmenda prej Islamic Relief Kanada, ose Islamic Relief për Amerikës, ose prej zyreve të tjera të Islamic Relief do të më thonë fonde të cilat mbillen atje, edhe vin projektet e tyre implementojnë në Kosovë nëpërmjet Islamic Relief Kosova. Dhe kemi projekte të veçanta të cilat janë të ndomë për këtyve, projekte të ndihmës humanitare direkte, të cilat implementohen nëpërmjet fondeve lokale në Shumit, po gjithashtu edhe me një pjesë të ndihmave që vijnë prej zyreve të tjera ë e tha mahere, më herët domethënë është projekti i serave, pastaj është projekti i ë pajisjeve bujqësore, mas ne janë projekte shëndetësore që është një projekt shumë e rëndësishëm dhe është projekt i veçantë, ë projekti i shëndetësisë për shkak se ë mundohemi në tashmë është shtrin pesë komuna nëse Sesgavoj ë në komunën e Vështres, në komunën e Hanit e Lezit, komunën e Gjilanit, Ferizajit, e projekti shëndetësis në cilin, e, të cilin uh, angazhohen ekipe të veçanta të cilat shkruajnë edhe e kontrollojnë edhe jo kryejnë të gjitha kontrollat sikur se më qenë në qendrën e mjekësisë familjare ose në ambullon, edhe i, i kryejnë të gjitha këto kontrolla në shtëpitë uh, e, e private, domethënë për plesht, cilët kanë nevojë në zonat rurale në veçanti edhe për fëmijët, sidomos fëmijët e tim, të cilët na i kemi me përparësi të veçantë ë ky është projekti i shëndetësisë, është një projekt veçant, i veçantë, ë uh, më është implementuar për organizata të tjera, edhe faktikisht vazhdo më implementohet në për disa komuna, mirë po Islamic Relief i, i kushton një rëndësi të veçantë këtij projekti për shkak se uh, ka uh, nevojë të madhe uh, për shkak se persona që vinë zonave rurale faktikisht në për shumë fratra vetë se janë mbyll, fatkesisht janë mbyll ambullantat, janë mbyll qëndrat e miksis familjore, edhe kanë nevoj për vizita prej mjekve, e mjekve, mas e personet të jeti kanë nevoj për vizita prej e mjekve, për e infermierve të ndryshëm. E, tu e pas parasysh këtë nevoj, mas një Islamik Relik Kosova ka marrë vendim që këtë, projek, këtë projekte në shëndecis me përhap ma heret kemi pas veç në voshtre, po mas ne ka fillu me u edhe në për e tjera, tash shë fundi ka fillu me, me edhe në e, komunën e honit e lezë, dhe më honë është për njërë kjo është tjera e fundit në cilën për implementohet, përveç kësaj, kemë edhe projekte të tjera të veçanta në fushën e shëndetësisë, në adhurimin e aparaturave mjekësore, ndë keni po Mm, sidomos gjatë periudës Covid-it ka qenë e, shumë rëndësishme dhurimi i aparateve të oksigjenimit, të cilat i kemi dhuruar për shumicën e komunave nga pesë aparate të oksigjenimit. Edhe ë mas ne ka aparate e mamografis, që ju ka dhuruar tashmë komunës Gjilanit, edhe projekte të tjera të kësaj natyre, do të kryesisht të aparaturës edhe të angazhimit të stafit të veçantë që merren me me ato fusha. E përveç këtyre tham kemi projekte të cilat janë e, për udhërimin e pajisjeve bujqësore, që këto tashmë po implementojmë me shumicën e komunave të Kosovës departamenti programeve në kuadrë të islamik e lifë Kosova, po e implementën në pothuajse ë uh, 15-16 komuna dhe tash është implementu, do më thonë, janë shpërndo pa i si përveç këtyre tashmë në komunën e, e gjilonit, janë të ruë edhe e, lope edhe, edhe po më ndoj ma ka pas dhe shpëndarjet pullave, do më thonë për më ju mundësu pa ekonomik familjeve, në veç anti familjeve me fmije tima, po edhe familjeve të tjera të cilat ka nevoj për asistencë sociale. po ashtu të projekte i sejrave, që tashma veç është shumë viralë, ose shumë mm. i njoftën, përshka këse në për shumice e komunave e ekziston, do të thonë këto janë projektet e cilat financohen prej jashtë. Që me po. më pas çart, për shkak se janë projekte të mëdha, edhe me fonde lokale, me me, me fonde prej banorëve të vendas Kosovo, së Kosovës është e pamundshme mu implementu, për atë arsye këtu financohen prej jashtë. Për që... N... po A ka një lojt studimi, për një ku ka nevojë ma shumë qovë për bëjësi, se përmend e përmende disa argjilonin për lloje ndryshme të bamirësisë. Do të thonë, a kishën në lokacionin ku ka më shumë ose jetime ose nevojë se ku zhvillohet çajo çajo fushë në çelën e një ndihmoni, a ty shkon në mënyrë ashpërndorjes? kjo po zakonisht bëhet në bazë të kërkesave të komunave të caktuara, ëh, edhe marrëveshjeve të cilat bëhen me komunat të caktuara, normalisht a, të gjitha këto projekte a, implementohen në bashkë financim me komunat respektive, do më thonë, se cila komunë e merë për mbi vete uh, për me pagu një piesë Uh, dikon ma shumë, dikon ma pak, dhe më thëmë disa komunat cilat kanë nevoj më shumë paguin më pak, dhe cilat janë ma të varfë në ekonomikesh, më pak, një pjesë e tyre paguin më shumë. Uh, mirë po, dhe më thëmë, përzidhja edhe komplet këtu bohen bashkëpënime edhe me komunat, edhe të personave fitus, dhe më thëmë, këtë rast të serave ose të atyri që po i edhe e, e komunave bat në në bazë të kërkesave të cilat i, i dërgojnë komunat e caktume. E, e, përmendu më të gjiloni, po një, një projekt është të, të, në fushën e blek është edhe në istak për është të, të, vazhdu, se ma kemi pas ma pak projekte në e, zonën e dukajgjinit, po tash kam fillu të, të rritë edhe në këtë zonë, do më thonë kemi fillu me mbuluat të zonën të ka qindit, edhe normalisht kjo është për projekte të jashme, se projekte të cilat i implementojmë na si Islamik Relief Kosova në aspektin lokal, këto, do më thonë, nuk kemi pas kur farë në dasi, në për gjitha komunat për shamu kur është aktiviteti i pakove ushqimorë, ose kur është aktiviteti i kurbanit, ose kur ka aktivitete tjera të, të cilat mjetet për realizimin e tyre grumbullohen në nivel lokal, do të thonë për banorët e Kosovës, të gjitha këto shpërndahen në mënyrë të barabartë në të gjitha komunat, normalisht të pas parasysh komunat të cilat kanë nevojë më shumë me u shpërndo më shumë, për shembull komuna e Mitrovicës dihet botërisht që ka nevojë më të madhe për shkak të numrit më të madh të familjeve në asistencë sociale. ë uh, në përditshmëri jeni në, në kontakt me njerëz edhe po duhet të pyet se sa so janë shqiptarë popull human so i solidarizohen me rostet tila. Fatë barësështë, do më thamë përveç që Islamik Relief Kosova, në Kosova operojnë edhe shumë organizatë tjera humanitare, përveç neve operojnë edhe shumë organizatë atyra, edhe muna me thonë lirisht që gjendja e popullit nuk kishme qenë në qëtë shkallë që është, do të thonë mirëqenia ekonomike nuk kish qenë në çet shkollë që është, po të mos kishin qenë bamirë sa të cilat vazhdimisht ndihmuin në përmes organizatorëve të ndryshme, jo vetëm nëpërmjet me Islamic të Kosova. ë Shqiptarët janë shumë bamirës, kosovarët janë shumë bamirës, ë dhe uh, ndihmojnë aty ku kanë mundësi, ë dhe mund, mundohen me ndihmë dhe me dhon kontributin në bazë të asaj se sa kanë mundësi. Do të thonë përgjithsisht nëse marrim si për mbledhje shqiptarët janë shumë bamirsa, nëse veç që keni mujt me po e fundit, e në ashtë ta keni po një statistikë, në të thonë thonë që një mje e pesqen familje ndër, ju kanë dërtu shpia veç për e hoqës Alil Kastrati, po ashtu të si Islamik Relief Kosova i kemi 1900 mje fmi të cilët marrin bursë mujore të na. Dëmë thonë, në baza mujore 40 4 eurën mujt i marrin se cili fmi. No, po, në një tjetër është të është gjitha donacionet, po të kthehen të gjitha donacionet që vijnë prej neve, prej shqiptarëve, domethënë prej kosovarëve, ose që po përmendte organizata e Elvis Elvis Nova, ose organizata të tjera, po pa marr parasysh, domethënë nëse e marrim si si konkluzion të përgjithshëm shqiptarët janë shumë bamirë, më shumë se sa që duken. Plus her pas here ko hopje të fundeve ndryshme, që është fundi për ushtrinë, fundi për krerë të OQK-së në hokë që po gjikohen, e fundet tjera që janë, ose për rostet e smundjeve. Që kërkun qërim, po. Në rostet e smundjeve, janë është të jashtë zakonë, shumë dhe më thonë, ka rostet kërë sigurohen 200.000 euro, ose 500.000 euro, është shumë, që veç me numëru u derin euro shumë shumë e modë Ti mërë një ofë Mirë për. po ndodhë që mërëna njështë të katër orëve dhe më hanë sigurë në 200 mi, pas jemi, që edhe kjo e në shpirtin, shpirtin solidarët Po mënoj që shumit sa e këty në vim për mërgjimtarëve të unë që në e në diasporë Shka këtë gjendës ekonomike po shumica vin sigurisht për për emigrantëve mirë, po edhe edhe njerëzit më brenda Kosovës nuk është që e, janë kashin kat aspekt. Do të thonë, janë gjendje me ndo ka fshatën e vet. ëh një pjesë të bukës të cilën e quajnë shpe me ndo edhe për koishin ose për nevojtarin e e kanë ëh për cilin kërkohet ë so sa është e vështirë lirë don këtë punë. Do të thonë ju përballni me me emocione, korose që mundi mund shtu, ku shkonin te një, një familje ose të naj të fëmijët e tim, sa so është e vështirë ka unë emocionale me me bë kët aktivitet. ë faktikisht nasi fundraising po e çuaj që, kështu në atë aspektin e zyrtar që shquhemi na, domethënë departamenti i ngritjes fondeve. Ëh është departament që më shumë merret me grumbullimin e fundeve, edhe mbledhjen e fundeve, edhe për këtë arsye nuk është që kemi përballje direkte në kuptimin e mbledhjes dhëna, për shkak se në Islamic Relief ekziston departamenti i veçantë që merren vetëm me grumbullimin e dhënave, vizitimin e rasteve, vizitën e rasteve, të caktuar për shembull të fëmijët e tim që patëm më herët do të thonë është departamenti i veçantë që i grumbullon dhënat për së cilën fëmijët dhe për së familje me jetim në Kosovë shkojnë e viziton e shëh gjendin nga afër e kështat. ë na përballemi kohë pas kohë me vizita në këtu në këto familje në Tiranë edhe normalisht është shumë e vështirë. Onë për vete personalisht nuk kisha pas nuk kisha pas guxim me e, me marrë një punë të tillë me pas vazhdimisht. Do të thonë vizitën në teren, vizitën te familjet me fëmijët ima, pastaj te familjet me asistencë sociale, për shkak se e, në rastet të cilat na bjen me vizitu ka një herë të thashë që unë nuk e vizitoj regullesht për shkak se edhe është prej regullores të organizatës që në mësme, mësme marë pjesë përveç në rastet caktume. Uh, uh, unë e shë që është shumë e vështirë me pas uh, raporte me këto familje, edhe është shumë e vështirë me shku edhe me pa se ku jetojnë. Fatkesisht, na si popull, në kemi pa po, uh, vetën dhe dikon mirë, edhe mas ne nuk e dim se që shjetojnë fëqinë tonë. Uh, se njerëzit të naj fatbarsisht uh, një pjesë e më e dhe e shoqënis nuk e ka zakon me uanku, po flasim për rastet të cilat me të vërtit e merituin, nuk e kanë shumë zakon me uanku, edhe për dirë sa nuk e kanë zakon me uanku, na gëndodhë që kemi këshi, mirë po nuk ja dim gjendin reale cilën e, e ka në shpinë e ti. Edhe kur të shkuim edhe të balafaquemi direkt me rastet, normalisht është e vështirë e, si do që kemi të bojmë me, me kategorit e ndjeshme të qëqnis, që e, si që janë nona të veja dhe fmi të jetim, e, përveç borës të vdikjes të kërë i familjarit, e kanë edhe borën e eksistencës, përshka këse fatkesisht edhe ata të cilët uh, llogaritet që mundem me ndihmë, nuk i ka mundësi me më ndihmë, për shembull, oja i fëmijës ose daja i fëmijës së saj tjetër nuk është në gjendje e, me ofru ndihmën e uh, cilën ata e kërkojnë. Familjet me hetima kanë uh, nevoja të vazhdueshme se përveç që kanë barrën e vdekjes kryefamiliare, të kanë edhe barrën e sigurisë të mbijetesës pastë kanë barrën e shkollimit e këtu e na si islamic relief mundohemi që që të barrën e dytë na nuk mundemi të më mjau kthy prand aty ë nuk mundemi të më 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 u lehtësu na aspektin shpirtëror mirë po të paktën më mundu që më u lehtësu aspektin financiar ë për shkak se ballafaqohen me dy probleme një të njëjtën kohë ë sfond më keni posë, me keni pos, shënuar si organizot ditën universale të fëmijëve ku kë pranishëm kanë qenë 150 e, 150 jetim. 205. Nëse nuk gaboj. Ëh, çu shkoi kjo ditë edhe cila ka ndjesia që ishfaqen, e shfaqen ato fëmijë? Faktikisht roli ose ai qëllimi kryesor i Islamic Relief në fushën e, e humanizmit është që me i bo fëmin i jetima veçanti me undi të barabart me fmit e tjerë. Edhe kjo dita univerzale e fëmive dita e kortës o universalet të fmive, faktik është 29 të ori, është ditë në cilën fmit në për, në për katër anët e butës, mundohen me shënu me aktivitetet ndryshme, institucionet e ndryshme mundohen me, me me aktivitetet ndryshme, edhe na kemi me ndu që këta fmi e, për dire sa gjithë ditë balafaqua me vështirësi të sigurimit të eksistences, e, knatësia për ta, ajo aktivitetet të cilat janë organizuar atë ditë në shumicën e rasteve për këta fëmijë janë luks, për shkak se e, ata ballafaquan me probleme të ekzistimit të probleme të sigurisë të ekzistencës, probleme të sigurisë të ushqimit, mase probleme të shkollimit e, e probleme të tjera. Edhe përderisa ata ballafaquan me këto probleme, kjo çështja e argëtimit edhe çështja e e tjera mesëm masnisi lux na kena dosh me i bë këta fëmi mundi mirë edhe mundi të barabartë me tjertë edhe me organizu në aktivitet më të veçantë. N... këtë aktivitet ku fëmija kam posë mundësi me shku në atë në n... një vend të caktum do në ka qenë në Bles, Bles Village. Blessville, po. Po, Bles Edhe në atë fushë, do më thonë, ose që me qëjtë në atë hapë si kërë, në atë solë, kam posë mundësi më arë këtu me me ato pajisjet cilat kanë qenë ato pashtu me lujt me me luturat e cilët luajnë gjithë fëmijët, nëse të paktën një, një, një herë në javë ose një herë në muaj, edhe këta me shfrytzuar rosin që të paktën një herë në vit, fëmijët yetima të cilët kanë nevojë përveç veç aktiviteteve të cilat uh, ju organizojmë vazhdimisht si aktivitete e shkollimit, aktivitete e, e dhurimit të pakove ose diçka tjetër, uh, me pas edhe aktivitete rekreative ose ar aktivitete arktuese. për këtë qëllim do të them kemi organizuar që me datën 20 nëntor tash e prej 2018 deri tash, do të thonë që pas vit vazhdimisht organizohet në të njëjtën datë mblidhen fëmijët këtë vit kanë qenë 150 fëmijë prej 6 komunave të Kosovës do të thonë për gjashtë qendra të cilat i përmenda, po ashtu edhe për ë qendrave ose për komuna më të vogla në këtë rast për Fushë Kosovës, Lipjanit e këtyr, po përveç këtyre edhe qendrave kryesore e uh, janë mbledh gjithë fëmijët për këtyre gjashtë qendrave edhe janë njoftuar me një, një tjetrin, kanë luajtur me një, një tjetrin, edhe kanë pas mundësi mua këtu, edhe kanë pas mundësi po ashtu me hungrësh që ne ushtem madh veçantë që nuk e kanë rregullisht edhe e kanë ndinë i farëforme vetën të barëbartë me fmite, me fmite tjerë. Liridon, po të pjesë dhe personal, po edhe ju si organizot, ku që ke qenë pjesë mars edhe ti, ako ras të në e rast te për në djeshëm, dhe mu që s'ke mund me ndohë lëtët, e se nuk po di që kështë posë dëshirë me, me me neve. Uh, po, fatke se kohët e fundet, dhe mu thanë, nështë të vetë që më ke kemi pas një rast në Mitrovic Në rëthin të Mitrovicës, ka ndodhë një fatkeci të ashkove të fundit, që mësë me, mas me hyshën detaje, dhe më thanë, një familje ka pas një problem që vajzat aty një të të më di ka, ka bave të vrasin. Edhe problemi është që pas taj prindi ka pas sulm. Prej zamat, mërzis. Prej mërzis, normalisht. Edhe është familje me, me shumë antar. Kanë shumë fmi, ka gjashtë fmi, dhe më dhënë shtatë me ato që ka vëtik. Edhe ka qenë, unë e kam vizitu personalisht vetë këtë rast, edhe përbis jam di shumë keqë përshka këse tash më fmi e kanë me të vegjel, edhe me vdekin e kry familjarit e fmi kanë me të traumatizum për e rastit që ju ka ndodhë dhe me mutërë, mas një më njerë, mas 7 mujë vetët, mujë ka vdike dhe e, Edhe nuk e kom di nuk e kom di vetën mirë fare edhe kom di vetën shumë të pak fuqeshëm për me bodi qka, përshka këse Uh, ata përveç aspektit aspektit uh, ndihmës financiare ma shumë se gjithë shka kanë nevoj për ndihmë shpirtrore, për ndihmë si, psikologike, për shka këse fmit e kanë kan parë asti në, në që kanë dodhë, edhe faktik është problemi është që në është ta aspektin, aspektin financiar mundesh me siguru, irë po aspektin e këthimit qëtsis në, familje edhe aspektin e sigurimit në fushën e psikologjis të fmit që e kanë por ashtë edhe të ata tjerë cilë të kanë ndi e, në lëkurën e tyve nuk mundesh nuk mundesh me ofru asë njëherë ndihme maksimale e kjo të bën mundi keqë, për shkak se na nuk mundemi me qenë edhe psikologa dhe aktivistë dhe kriktu, po ndimë vitën shumë pa fuqeshëm me intervenu, ndimë vitën shumë pa fuqeshëm me po diqka, përveç aspektit financiar që tash. E, familia ka nevoj me ndru komplet ambientin, për shkak se aty nuk, nuk ka jetë. Edhe ka nevojë me ndru komplet ambientin, me dal prej aty, me largu prej aty, edhe me fillu një, një jetë tjetër. Fëmijët, sidomos, kanë nevojë me fillu një jetë tjetër, me largu prej asaj hapësire. Për shkak se gjithçka që rrethon ja kujton. Gjithçka që rrethon një kujton ato. Edhe nuk është nuk është, është hapësirë në cilën mundet me ujetu. Mundet me pa fata në cilën ne kemi postu në Facebook është janë kushtet të mërshme, cilat jetohet. Fakt, faktik është, është jetë a gjithë qysh. Ta kër është kërë është në këtë fushë, e ku pëtanë që jetë a gjithë qysh, jetës a gjithë qysh. Dhe deshtëm, zdeshtëm, duhet më, më pajtu, mirë po duhet më mu mundu me, me ndryshu. Dhe më thanë, edhe unë insistaj, edhe kam insistu edhe atëherë dhe insistu edhe tash që duhet me, me tentu me ndryshu E, me ndryshu për të mirë, së do mos të këto rostet cilat jam atë ndishme. Përveç të një, ka posë edhe shumë rostet tjera, do më dhe përveç kjo është rostet për i rostetve të fundit, po ka edhe shumë rostet tjera, ka shumë rostet të nanave cilat janë të praktisën, atë babave të cilat janë praktisën, jetu një vetë, mas një ka shumë rostet edhe fmi që janë praktisën, edhe për i babës edhe për i nanës, fakt, fakt, fatke të se ju des po pa mas një nona martu dhe tjetër dhe mesin në kujdes dikuj tjetër sështë që kona është ta mundësi shumë më kujdes e, ka shumë rastet tila po bëse që me, me angazhimin e komplet shëshnis edhe mund, mundemi me, me, ndiku për të mirë të, të këto rastet Gjithon përdojnë me një do me thonë si gjithë shka tjetër në but ko që përkrohet për njerëzve, ka edhe kritika ndaj ndaj çfarë. E rastet tilla janë edhe edhe shoqëtat organizata të bamirësisë. Po pra, dy prej kritikave kryesore janë po ndalën të e para që në farë formë, e opsës personalisht me, me këtë kritik, po për është si pytje, besoj që e kini një shpjegjen për këto, që a, a, e, është qenë varfni, e, me një farë formë? është shumë pytje filozofike, e, përshka këse mendoj që këtë pyetje zakonisht e bëjnë njerëzit që nuk nuk e vizitojnë shumë terrenin, dhe nuk e njohin shumë fushën në cilën punohet. Ë faktikisht si Islami ka lëvë e kemi uh, prej qëllimeve themelore me i largu njerëzit prej varfris. Edhe qysh me i largu njerëzit prej varfris, në veç antifmitje tima. Me i largu fmitje tima edhe në rastet sociale me i largu për i varfris, duke i aftësu ata që vetë me ka në gjendje, mas një kuhe me ordhë në gjendje që mës me qenë të vorën për e... Dirite një punë ose... Po, mës me qenë të vorën prej, e, ndimes ndimes një, një ja për e ndihmes financiarës, ndihmes cilët në e japë, pa për parës si shuar dhe që të ashtë e E këto e bojna na, ose tentojna me bom, a mirë me thonë për mes e, sistemi të bursimit që e kemi. Uh, ku fëmit jetima, cilët uh, lidhen marveshen në Islamik e Lif Kosova, e ka në obligim familjet e tyre me i dërgu fëmin në shkolla. Uh, për nëse ndërpritet shkollimi, automatikisht ndërpritet edhe bursa, cilën e morin fëmit. Për këtë arsye, na insistojnë na që fëmit, edhe wa, wa a familjeve që fëmit me i shkollu, për shak se insistojmë që fëmit e shkollumë, Masnej me qenë dëzat të vetit edhe me qenë të pavarën ë kjo është uh, ai kushti që na u avendosen zakonisht familjeve. Po ashtu, tash vonë na shtaj keni, keni po aktivitetet e cila të cilat i kemi organizuar aktivitetet e ndjekjes të kurseve të ndryshme. Veçantin në fushën e IT-s, programimit, ë uh, ku tashmë kemi 20 fëmijë cilët uh, po ndjekin kurset e programimit në qendrat më të mira të këtyre kurseve e këto e, kurse po mundësohen fal donacioneve të cilat i japin njerëzit e, donacione shumë të thjeshta, ndonëse tani 20 cent, Shimbolic. 50 cent dikush që jap në market, e, me çato parë çato në kocave, na e, kena arrit që tash janë 20 fëmijë janë të ndjek kurset e, e IT-s në qendrat më të mira e, të këtyre kurseve. Uh, po ashtu përveç këtyve kemi pas uh, ma heret programet ose programet e trajnimit më mirë me çujt, të cilat në të cilat kanë shku fëmijët e tij, ai kanë ndjek ato programe, edhe mas ne jam profilizu në fusha ose në profilet veçanta. Për shembull, kemi pos, kemi një një fëmijë që ka qenë më i rëti tema dhe tash është ë elektricist, nëse nuk gaboj, është shumë i zotë edhe i ka marrë edhe 4-5 tjerë ka punsu. Do të thonë falç aty programit cilën e kemi pas më ma herët. Mas ne është kurse ose akademia kurseve të cilat i kemi për gjuhë angleze, gjuhë gjermane, matematikë etj. në cilën mbi 100 fëmijë e ndjekin rregullisht këto kurse. Edhe kurse të tjera të cilat ja u mundsojnë mua aftësu në mënyrë që me qenë të jetë pa vorrë prej e, njerëzve kur të arrin një moshë të këtume. Mirë po, na po flosim prej moshës 18 të, të, të në altë. Ndërsa moshën ma e këta fëmi kanë të pa mundshme, edhe familjet e tyme kanë të pa mundshme, me mbjetu nëse na nuk ja është dorën e ndimës. Uh, Oni jam kunder vazhdimit të ndimës, uh, në vazhdo shmëresht vazhdimesht me thoma mirë se vazhdo shmëresht se dhja eksistansi fjallë <laughs> <laughs> më zbesoj me me, ju, me jo, me jo, me jo që të ndihmen për shembull, mas si që fëmia të bëhet i i vetit, kur t'i bën të automat vjet ose në 20 vjet ose kur ta kryen fakultetin, ë me fillu me vazhdu dhe me ndihmu. Jo, unë jam kundër kësaj. Mirë po, deri në një moshë ku fëmia aftësohet për vete, deri në moshën 18 vjeçor ose deri sa ta përfundon fakultetin, unë jam pro edhe vazhdoj me që, me që jam pro gjithmonë në ndihmës ose tek rastet cilat është e pamundshme me përparu për shkakun kur janë dy pleq në shtëpi është të pamunë ata mos kanë mundësi me, me mbjetu vetë pandime në dikujtë, në shumitës e në kemi shumë rastet këtila, uh, që tash veç përnaj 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 Zorë që i mërgjimtarit. Zorë që i mërgjimtarit. Po, më thonë, ka shumë raste, e, cilat e kanë të pamunqme me funksionua dhe me mbjetu vetë. Për, për këtë arsuje, ë uh, kjo fjalë ta mundet me vlej deri diku për disa raste të caktuara, mirë po kur dalsh në terren edhe ta shosh uh, edhe varet edhe prej kategorisë të cilën ti po dëshiron me ndihmë, nëse kategoria të cilën po dëshiron me ndihmë është me dhon krah këtë rast fëmijëve e tyre edhe familjeve të tyre, normalisht që kjo nuk është mirë mbajtje varfris, po është largim i po. njerëzve prej varfërisë për shkak se ata e kanë të pamundshme me me mbjetu vet ose te rostet që përmendet te rostet e pleqshme ose te rostet asistencale që janë uh, me kushtet me aftësitë kufizuese ose me diçka tjetër. Mirë po rostet kur janë uh, familjet që janë të shëndetshëm nuk kanë kurfar problemi, normalisht që na mundohemi me i largu sa ma shpejt për i tona, faktikisht me, me rastës sociale mirë me shumë pak, përshka pikrisht kësojna, që me rase sociale mirë me ma pak veç në rase që janë të verifikume prej komunave të uh, caktume. Edhe këto mundohme me largu për shkak se nuk ka nevoj me mirë në varfrin, ka nevoj me u zhvillu familjet, ka nevoj me u zhvillu familjet, në ne nevoj familjet me fmijet ima ka nevoj me u zhvillu me jetë për para. Por asë me dollë të kritika dytë, po duhet me të pytë mëse e përmend dhe zorfin e mërgjimtorit, se a bashkëve e prëni me organizot atyra, ose me iniciativa të njerëzve tjirë, ju si organizat, apo që me thoshka një e, veqiu? Përsa... Parimisht nuk kemi asë një problem, du me thotë me asë një organizot tjetër, uh, mundohemi me bashkëpunu në të gjitha fushat ku ka mundë të bashkëpunimet, nuk i kemi armeqë asë një organizat, asë një institucion, munduhemi vazhdimisht me bashkëpunu në veçantin në fukshën e, e, e krimit listave të ndryshme, mas në verifikimin e rasteve, kështët, dhe më thonë një rast që në e prodhën e vezët rindemiri, ajo është rasti konfirmume dhe veç nëse kemi mundësi me, me vazhdu, pa pa problem ose në në organizat tjetër. Domethënë në, në aspektin e bashkëpunimit jemi shumë mirë, jemi shumë okë okay me me këto organizata. Po. Edhe Kri... besoj që ata e kanë mirë me me ne edhe me këto organizata tjera se fundja qëllimi ose misioni definitiv është i përbashkët kritika dytë që u konë është kur shpërndohen dhe më tha dhe kur njoftohen publiku zakonisht në rjetët sociale, për këto rast të vendosën video dhe fotografiku nuk i kursejnë asë fmit që u të mushës një, dë, tre, dhe që janë në moshën të të më dvjeq. Uh, a lejot këllë ekspozimi i fmive në të mush, edhe saj një pro ose kunder uh, kësaj dukurije? Uh, kjo është të mbahma ndishme, uh, faktikështë në aspektin e Islamic Relief Kosova këtë çështje është çështje e përfunduar për shkak se na kemi drejt me ju, me publiku fëmit përveç kur janë rastet nevojshme që duhet më, më publiku fytyrat e fëmijëve ose fytyrat e përfituesve kur e kërkon donatorë ose kur kërkohet prej prej organizatës me pos, edhe ajo bëhet me leje me shkrim prej prindit të fëmijës edhe prej e, mjesnës është të të më imosh ata 18 vjeçore. Ëh, domethënë sa i të, sa ata kanë në samik këtë lliv, kjo çështje është çështje e përfunduar, për shkak se na i kemi me me e organizatës që nuk lejohet me publikuar asnjë fotografi ose të paktën fytyrat e e përfituesve nuk nuk na vëjohet me me publiku. E, kjo kanë diku masni, në diku kanë diku për të mirë, diku kanë diku për të keç, për shkak se për të mirë kanë diku të disa persona të cilët na lavdrojnë dhe thonë shumë mirë që nuk po e publikoni e, ja urrën identitetin e përfituesve. Edhe kanë diku për të kësht të disa të tjerë, pse mas ne i thojmë Dhe jo me siguri ju jep një gjithë njëjtë një të njerëzve, mas në kush janë ata, në ashtë janë që që kanë nevoj, e kështët. Dhe thonë, në cilën do, onë që ta qëtë, prapë je i, i... Fjallë dolin. Po, dolin fjallë. E, ndërsa un personalisht mendoj që përveç rasteve të ë nuk duhet më u publiku. Normalisht kjo është çështja e organizatave se cila se cila organizati ka rregullat dhe fushë veprimin e vet e e përcakton mbas të të rregullave të veta. Mirë po mendoj personalisht mendoj që nuk duhet më u publiku përveç në rastet për shembull kur po i kemi këtu ë e fëmijëve të smut ose që ato ekziston mundësia ja manipulimet është shumë e madhe edhe mes me ta që i ta shftyren a i mundet me lypë me shtate të emra për të njëtjen person që faktik e shka ndodhë ndodhë dhe në kështot ke, kesh më doja përveç në rastet kërë është te për e nevëjshme me ndoj që nuk duhet me, me u publiku e liridon për darme një rafsht tjetër dhe me thonë të liridon si aktivist një një si organizatorje se një, një për organizatorje nuk për disakt që keni kërku lejimin e vojzave me shami që ato me viju shkollimin për shkak një ligji administrativ, një administrativ. administrativ nëse nuk ka bëj cili ekziston qysh mëti ku ka de ku ka shku kjo punë dhe ako në lëvizja ka ngecë aty ku ka qenë? me një gosht me një gosht të vitit 2022 a juristi Dorian Berisha ka bënë kërkesë tek Ministria e Arsimit për fuqizimin e, e shfuqizimit në uzimit të administrativë 04 për 2014, cili faktikisht ka qenë edhe ma heret, mirë po e, ma vunë është a ma dëmentu edhe është ndryshu, po prapë se prapë që këndini nuk është ndryshu. Dhe më dhonë, aty përkufizohet që fmit nuk kanë të drejt me marë pjesën për shkolla me uniforma fetare. E, çka quhet me uniform fetore është term e, shumë i gjatë, mirë po për kufizimin e kësaj na, do të them, duhet të bëhet në bazë të asaj se çështja për kufizimin vendet e Bashkimit të Evropian për kaq gjykata ndërkombëtare në Bashkim e Bashkimit të Evropian, e cila nuk e parashë shamin islame si e, uniform fetore. Për atë arsye na kemi në atko besoj që e mban mend, na kemi insistuar që me u ndryshuo kë ulzim administrativ ose me u zu komplet për shkak se edhe zyra ligjore në kuadër të e, qeverisë së Republikës së Kosovës e ka paraqitur po se kë ulzim administrativ është në shpërputhje me ligjet në fuqi. ë dhe përderisa është i till, na kemi mendu, edhe mendojmë, vazhdojmë të mendojmë, edhe do të mendojmë që ky ulzim administrativ duhet të shfuqizohet ose e, ose të ndryshohet e, në veçanti kjo pikë tash pas presionet të cilën e kemi bërë për një muaj rresht në 2022-të, mas ne e kemi ndalu presionin edhe kemi filluar me rrugë ligjore Uh, për shkak se Ministria e Arsimit është e ka në bazë të ligjeve në fuqi e ka pasur për detyrë me shfuqizu brenda 45 ditëve ë uh, kët ozim administrativ ë dhe me u përgjigj kërkesës së cilën na e kemi dorëzuar. fakt patkicisht ata nuk janë përgjigj edhe nuk e kanë shfuqizu, edhe na i kemi bët dy padi në gjukatat vendore, dhe më thonë një padi për Ministrinë arsimit, e Arsimit në aspektin e mës shfuqizimit të një ligjit të e, që, në të një uzime administrativ që bjenë ndeshme ligjin, edhe një padi kemi bët direkt për Ministren Arbjena Govci, e cila e, ka bët një vej për e, jo të duhur me mos shfuqizimin e këtij ligji. Ë fatkeqësisht ende nuk kemi marrë thirrje për e gjukatës për ë uh, e këtyre lëndëve. Ë mirë po po shpresojmë që, në shta, që na shtat që s'na thirrën <laughs> për... që tash na thirrën më vonë. Shpresoj. Ë e që shkojmë pak a shumë uh, procese gjyqësore në Kosovë. Ë uh, nini edhe për reagime shumë të anërjetë sociale ku një nga përreagime ose fundi ke për këtë kongën që u bë hetë si domos TikTok. Sa nëse nuk e vëj oh, fatitën. Nuk e di as sa i bën. As nuk e di. Uh, atë në videoklip pat uh, që u dukshin qorë që janë në moshën 18 vjeçore dhe, dhe mënyra veshjes, mënyra çysh çysh uh, u shfaqën në videoklip ke ju e duhur, pasi më shumë i përngjoj ke nëse më i them filma për të rritur se sa moshës tyne. Ëh edhe nuk pat asnjë reagim për organizata feministe që njihen për reagimet e të tyne të shumta, çofta për çështje më të vogla. A ko standarde dy feshta liridan me këtyn organizatorëve, çu shpë e shë. Ëh faktikisht organizatat e shoqërisë civile në shumë raste fatkeqësisht reagojnë në bazë të asaj se ku i orientojnë donatorë të cilët i i sponsorizojnë ato fatkeqësisht. Ku ka parë? Po. Ë, në të shumtën e rasteve ato reagojnë po flas për një pjesë, jo për krejt, po më thon për një pjesë të madhe të organizatave reagojnë kur shkilen të drejtat e femrave ose pa thuaj zahej por shkilen të drejtat e femrave se ndodhen, si ngjarje ndodhen gjithsesi kur shkelen të drejta të grove dhe të vojzave, ose kur menduhet se po shkelen të, dr të drejta të grove dhe të vojzave, veç prej njerëzve fetar, këtë rast prej hoqëllarve se kështë atë qështë e kom, kom e pre në statuasë. Mirë po në reagimet e njëta nuk i kanë edhe kur këtu ndodhen prej njerëzve të famëshëm keq përdorime të grove dhe të vojzave ndodhin për njerëzve të famshëm, po ashtu kur ndodhin uh, për e, për e, për në fushën e biznesit për shembull, keq përdorimi i grave edhe i vojzave për videoklipe të ndryshme. Nuk është vetë kjo, është edhe në shumë videoklipe tjera keq përdoren përdoren uh, gratë dhe vajzat të ndryshme përdoren si objekte uh, seksuale fatkeqësisht. Fat E, ose portretizuan si objekte seksuale në për videoklipet e shumicës të kongëve të cilat janë për e, tri e reagimi jam ke i veçantë këtu përshkak se nuk pat asë një reagim, fatkicësht prej asë një organizatë përveç profesorit Ardian Gola që lezuat një reagim që kësh pos e, që kësh ragun aspektin sociologjik, aty e ke që është që do më thonë ka pedofilit hapun edhe mos që e reagimi i organizatave të shëqësikës civile, kalimin heshtje i këti videoklipi, e, edhe në Kosovë, edhe në Shqivni, në Shqivni është gjiru kë videoklip, edhe ka dalë si prodhen për i Shqivni. Masne ka, e ka mundësu vazhdimin e një kongë virale, që fatkeqësisht është virale në Instagram, është virale në TikTok, Facebook, në gjitha në gjitha platformat ose në gjitha rrjetet sociale. Në cilin, ë, ashtë qyshe e të cilën ashtu siç e etë këtë vajzat në, në moshën atë janë edhe në, në moshën 15 vjeçare fat fatkeqësisht e valzoin sikurse në në filma për të rritur. Edhe kjo më ngjolli një farë që është me që ujtë një farë shpirti... Indinjote. Një farë indinjote, se pëse mësë me reagu, e, edhe në Kosovë, edhe në Shqipni, e, në Shqipëni si do do të me reagu, se ata e kanë mundësin edhe me largu komplet kongën. Edhe në Kosovë të pakëtën që me undalu për Kosovë, mësë me ungu në Youtube. E, Masi që reagova, unë fillu me reagu mas thënjë, një organizatët, miru ba që reagova. Do po, më thëja u ke qeli në një performë. Po, po reagujmë për mrapsht, dhe ato. Rikë fërtë. <gjuhi> po dalë pytjen e fundit një rafsh personal, që të me të hotëri, së kësha vë pytjen. Ja, së është përnda. Para një vitë e konë, do më honë shumë ma i trafsh se onë. Ta shpo e shumë që e shumë ma dëbës, kështë që shkallaj kë procesi operimit, a thoi në kura janë tjirë, që shumë kanë njëtim problem. Para një viti i kom pas 50 kg ma shumë. Shoj ke pas? Të më thani i kom pas 136 kg, që tash është kom 90 kg, 85 kg, 90 kg, 90 kg. Po silë, më herë ma pak herë ma shumë. Nuz ga bë me shku ma fursë të. <laughs> ja, ma fursë të bënë, asë manalë të bënë, që aty me mojt me mojt një, një një vile. E, ka i të mirë, operimi u ka letë, s'ka pas në i të loshe, edhe mas operimi ka i shumë mirë jam shumë mirë me shtet. Ky shkoi si proces Edhe, mirë. Edhe ata të cilët përitojnë ja me ose ata cilë kanë probleme shëndetësore të akumulume prej obezitetit, jo rekomandoj me kry operimin. Do më thosë i proces nuk është i fështirë? Jo, s'ka qenë proces i fështirë. Do më thonë, në kore kom bo, ka zhatë një hore, 14 minuta komplet prej fillimit, do më vanë prej narkozës komplet, dhe i rëmë fond procesit normal ajo ndjenja me hyrje në operacion ta. është e frekshme, mirë po uh, më një herë mas ditës dy të fillon muqetsu, fillon me ndi vetëm më mirë. Do të thonë nënë në për pa ta humbur pas më të kilam fillim. Edhe kur fillon me ndi vetëm mirë prej fillimit me më nai goti dietave më nai goti shimet nuk ka nuk ka vrejt. Jo, deri tash përveç zonave që mund ka të lloj. Nuk në kanë ai. Do të thonë koka edhe ata që e kanë zonën e Trosh, koka kanë. një e kanë di mundësi me të dhënë. Ju ju dëm shumë që ke i pranë shën. Falënderi edhe për ti. Shikues të nderuar deri në emisionin e radhës mirë mbëjtje.